Kujna, sa? Muriq. Sa se ka kërku ndihmë prej dikujt atje që jam ani para se me ardh këtu. Menaxherit i ka tregu. I ka kërku ndihmë edhe këtu ka thënë, këtu ka thënë, këtu ka thënë, këta janë, këta janë, nuk tim preke. Këtu janë këta. Kjo çka e tha Labi për Sasën është gënjeshtër e madhe. S'mka kërku kurrë ndihmë, kjo është demantim, s'mka kërku kurrë ndihmë Sasa për lojën e Big Brotherit. Kur, asnjëherë hiç s'mka kërku ndihmë Sasa, as Labi s'mka kërku, se edhe me Labin jam në kontakt, e as të gjithë ata tjerë që jam në kontakt, prej ashtu një 3-4 figura janë mrena aty në shtëpi, që unë s'jam në kontakt me ta, as njëri prej tyre s'm kanë kërku ndihmë për lojën e Big Brotherit. Është e turpshme nëse e keqpërdorin në qitë mënyrë shoqëninë edhe projektet që i kom pas me plot prej atyre banorëve, se e din Labi që unë punoj me të gjithë në tjetër sana, po s'm kanë kërku kurrë ndihmë për lojën e Big Brotherit, se nuk më shohin mu që jam qaq i meçëm për Big Brother, jo.